Partia Demokratike ka prezentuar sot programin e saj ekonomik, ne do të flasim për këtë çështje veçanërisht, por sigurisht edhe në kuadër të protestave të 18 shkurtit, të cilat janë në Prag. Me mua në studio është Refedin Shehu, është ekspert ekonomie në Partinë Demokratike, mirë se erdhët në studio. Sugjeta. Zoti Shehu, sot u bën le të themi dhe premtime konkrete gjatë prezentimit të programit ekonomik nga zoti Basha, ku ishin pranishëm biznesmen, gjithashtu sindikata, por edhe ekspertë të CDU-s. A janë disi ambicioze këto premtime dhe le të themi, a kanë prapavje elektorale duke qenë se bëhet fjalë për rritjen e pagës minimale në 320.000 lekë apo ulja e moshës pensionit? Prapavje elektorale kanë, sepse ato përfaqësojnë objektiva në kuadrin e programit elektoral, por edhe qeverisës të Partisë Demokratike. Por këtu kemi bërë me një program që është vazhdimi ati programit që Partia Demokratike ka zbatuar, po të kapim pjesën e taksave të ulta. Dhe në atë kanë dëvështrim është provuar që me taksat të ulta mund të merren më shumë të ardhur në buxhet, kur kemi një qeveri që ka rritur taksat me argumentin që do të sjellë më shumë të ardhur në buxhet dhe do të plotësojë më shumë nevoja, por e vërteta është që nuk ka sjellë në ark as parat nga rritja e taksave, që do të thotë e ka përdorur rritjen e taksave për evazion fiskal dhe për abuzime fiskale. Kështu që është ambicioz, është e vërtet, por ne kemi analizuar situatën. Fatmirësisht, ekonomia shqiptare, bashkëmat europiane, janë në një trend të përmirësues, që është shpresë dhënës, që do thotë, po të ketë politikat mira, po të ketë nxitje dhe mbështetje nga ana e shtetit, ekonomia do të performoj akoma më mirë. Dhe për këtë arsye, Partia Demokratike ka kapur dy element të rëndësishëm që mund të shifen edhe si element të stimulimit fiskal, që është e para ulja e barrës për biznesin, që të krijohen më shumë mundësi për kontributin apo për investime private, themi, dhe nga ana tjetër, ato para që do t'i marrë nga shteti, do t'i përdor më mirë. Në dy këndvështrime, e para do të rrisë peshën specifike, por do të rrisë edhe cilësinë e përdorimit të parave në kuptimin e projekteve që do të financohen nga buxheti i shtetit. Dhe nga ana tjetër, do të ketë mbështetje të posaçme për sektorë që gjenerojnë punësim në ekonominë shqiptare, flas nga ana e buxhetit të shtetit, siç është bujqësia dhe turizmi. Prioriteti do të jetë bujqësia, në kuptimin që jo vetëm se mbulon pjesën më të madhe të popullsisë, sepse është gjysmë e popullsisë që jeton në fshat, ka një padrejtësi historike, sepse prodhon 20% të produktit brendshëm bruto dhe merr 0.7% të produktit brendshëm mbrapsht në formën e fondeve për bujqësinë. Por ne e shikojmë si një gjenerus dhe si një potencial të madh për punësim edhe për zhvillim perspektiv. Ndërkohë, kur them, le themi është ambicioz, është sepse në një farë mënyre jo gjithmonë ekonomia e një vendi është gati për ndryshime thelbësore, siç është ajo e rritjes së pagës minimale, okay. Ku shpesh disa ekspertë thonë që mund të sjellë edhe një mund të jetë një bumerang apo jo. Nga ana tjetër dua të them çfarë sjell qytetarëve kjo? E ta marrim më lehtë, ne analizojmë këtë pjesë. Është drejt, por në një farë mënyre është detyrim i kësaj qeverie që do ta shlyejë qeveria e Partisë Demokratike, sepse kemi një stopim apo mbajtje në një nivel të para 3 vjetëve të pagës minimale. Kështu që në këtë këndvështrim ajo mund të jetë një kosto për biznesin, se këtu bëhet fjalë për pagat e biznesit dhe kryesisht këtu kemi parasysh industrinë e fasonëve ose ato sepse kjo është një industri e cila funksionon pikrisht me ata njerëz me zona vulnerable ose me njerëz që nuk kanë zgjedhje të tjera. Kështu që është vetë natyra e industrisë që edhe vetë qëllimi i atyre që vinë është pikrisht se ka pagat e ulta. Dhe natyrisht kjo mund të jetë një farë kostoje për biznesin, por ne kemi një program stimulus siç e përmenda, qoftë nëpërmjet uljes taksave, qoftë edhe nëpërmjet politikave subvencionuese, që do të funksionojnë edhe për sektorë të veçantë
nëpërmjet programeve që nxisin punësimin. Fjala vjen me që përmenda fasonet, sot është njoftuar edhe një program ambicios i partneritetit me këtë industri dhe me industrit e tjera, sidomos për kualifikimin e punojnësve. Pra do t'i kompensohet në formën e uljes e shpenzimeve të tjera që i bën sot biznesi, ose qoftë edhe në përmjet subvencioneve. Natyrisht që subvencionet tipike do t'jepen për bujqësin, por do t'ket programe mbështetëse edhe për industrit e tjera që nxisin punësimin, që rrisin numërin e të punësuarve, do të kompensohen për kontributet e sigurimeve shoqërore, bizneset e reja. Ndërse nga kënd veshtrimi që pyetët ju i qytetarve, kjo do të thotë një pag më e lartë. Dhe kjo pag më e lartë do të ketë dy përfitime për qytetarin. E para, se do të kemi një rritje prej më shumë se sa 100.000 lekë të vjetra, të pagës minimale që paguhet sot në sektorin privat. Por pasoj çon edhe në rritjen e pagës maksimale apo jo? Sensin. Paga maksimale do të jetë objekt i rritjeve të tjera, por nuk do të ketë një rritje proporcionale. Pra, rritja e pagës minimale do të jetë i bie të jetë më shumë se sa 35%. Nësa pagat e tjera mund të marrë këtë rritje në vite. Nësa kjo do tjetë rritje me një hershme, pasit do të ketë edhe korrigjime në varsit të situatës ekonomike, do të ketë një rritje të përvishme dhe të pagës minimale. Për bëtë fjalë për një kapërcim fidestar, kapërcim i cili do të kompensoj atë që qeveria sotme nuk e ka dhënë në 4 vite, dhe përveç kësaj, desha të them që do të ketë edhe favore tatimore, sepse Partia Demokratike, qeveria e ardhshme e saj do të çojë pagën në 320.000 lekë të vjetra dhe kjo do të jetë e patatushme. Që nga 300 që është sot, pa dhe 20.000 lekë të reja që shtohen, 20.000 lekë të tjera që shtohen, nuk do të jenë objekt i tatimit. Pra do të përfitoj edhe nga mos tatimi, po të krahasojmë me nivelin e sotëm. A përfshihet në programin e Partisë Demokratike llogaritja e minimumit jetik? Një çështje që është debatuar shumë. Është një çështje, por vetë rritja e pagës minimale është konsiderim i atij minimumi jetik që është bërë publik, sepse është i debatueshëm minimumi publik, sepse minimumi ka disa standarde. Për shembull, sot zbatohet një standard që ka Banka Botërore. Është standardi i atyre që janë në 2 dollar në ditë për familje ose për frymë. Kështu që, por Partia Demokratike në programin e saj ka njoftuar edhe përmirësime përveç pagës minimale, përmirësime edhe në sistemin e mbështetjes sociale. Dhe rritja e mbështetjes sociale, ne kemi bërë një premtim. Sa do të rritet ndihma ekonomike? Ndihma ekonomike sot është, po, është sot ne do të kemi jo më pak se 30.000 për një person në familje, 30.000 lekë. Të vjetra. Për një person në familje. Që do thotë ndihma ekonomike nga sot është ndihma maksimale 80.000 lekë, nesër do të shkoj minimale do të jetë 120.000 lekë në familje. Kështu që, por Partia Demokratike nuk është parti që e shikon të ardhmen e vendit të qytetarëve vetë nëpërmjet ndihmës ekonomike. Pra programi Partisë Demokratike është më ambicios në këndvështrimin e nxitjes së punësimit. E para me atë që thashun, duke ulur barrën fiskale me qëllim që të ketë më shumë mundësi për investime private, duke krijuar një partneritet të vërtetë, që do të thotë, koncesionet në qeverinë e Partisë Demokratike do të jepen, siç janë dhënë, do të jepen vetëm për shfrytëzim të burimeve natyrore, për energjinë, për minierat, dhe për burimet e tjera natyrore, atje ku shteti nuk ka mundësi të investojë, por privati investon dhe i rrit vlerën asaj pasurie dhe krijon mundësi punësimi për qytetarët, dhe jo në shërbime publike, siç është shëndetësia. Sepse sot konsumohet 25% e buxhetit të Ministrisë së Shëndetësisë, ose këto koncesione kanë uzurpuar një peshë të konsiderueshme, rreth 500 milion euro. Janë të parakontraktuara, si thuash, që do të konsumojnë buxhetin e viteve që vinë, dhe qeveria ardhshme, po të vazhdojmë me kësi koncesionesh, nuk do ketë më hapësirë vendimarrje. Sot është 68 miliard, vetëm paguan milion euro, më falë,
që i bie të tjetë nëmbi 7 miliard lek, është bugjeti që paguhet për koncesionet e shëndetësisë në vit. Ku konsiston rishikimi i tyre, të cilin ju e bët sot një premtim tjetër gjatë prezentimit të programit? Natyrisht, rishikimi i tyre do të bazohet në kuadrin ligjor, sepse këto janë koncesione antiligjore. Ligji i koncesioneve njef koncesion për pasurit dhe të drejtat publike. Që do të thot, minierat. Atje ku nuk investon shteti dhe në mënyrë të atyshme investon privati dhe që shteti ushtron të drejten e pronarit dhe merë rentën minerare. Kemi sektorin energjitik, atje ku qeveria nuk ka asë një risk mbi vete, qoftë në minjera, qoftë dhe investimet e kësaj natyre do tjenë objekti i koncesioneve të qeverisë. Nësa këto janë shërbime publike, këto janë kontraktime që do të ofrohen të privatet, po do të ofrohen bë bazën e një procesi transparent, bë bazën e një tenderimi dhe për kontrata fjallemen qofë se do të furnizoj, si shëndodhë rëndom edhe sot, furnizimi me materiale bëhet nga kompani private, ose të gjitha bleret bëhen në kompani private nga sektori publik. Pra, është tjetër gjë kontrata e shërbimit, është tjetër gjë kontrata koncesionare. Koncesioni ka të bëj me shfrytëzimin dhe përdorimin e burimeve natyrore, apo të pasurive që ka një vend, dhe në zëvendësim të investimeve të cilat nuk mund t'i bëj shteti. Pasi kemi dhe çudin tjetër që është 1 miliard që sot. Do të ndalemi vetëm pas pak, por si fillim duat të di pak, le të themi një komentin tuaj ose një opinion tuaj, për vetë faktin se ishte shumë interesant që biznesi sot kërkoj garanci, duke qënë se çdo qeveri ka programe shumë optimiste, shumë të bukura ekonomike, dhe ndërko pas 4 viteve gjëndemi për balë faktit që asnjë nga premtimet ose të pak të 90% e tyre nuk janë bajtur. Ju qëfar garancije du t'jep një biznesit, por bitë gjitha dhe qytetarve? Në fakt, në qeverisin e PD-s nuk ka ndodhur që të mos jetë 90% pambajtura, dhe ka një tendencë krejt të kundërt. Qeveria e Partisë Demokratike ka realizuar 90% atyre që tha, nësa qeveria e Partisë Socialiste, tipikisht Zoti Rama, ka realizuar minus 90%, sepse jo që spërja ato premtime që dha, por ka bërë të kundërt e natyre që ka thënë. Sepse Zoti Rama thotë, që bëra reformën në sektorin e energjisë elektrike. Qëfar bëri? Rriti çmimet, dhe për kë i rriti? I rriti për të varfrit. Ata që konsumojnë me pak energji elektrike, që dje ishin në një fash 300 kW dhe pagunë një çmim 77 lek për 7.7 lek për kWh, sot paguin 9.5 apo 9.6 lek për kWh. Kështu që, pra, kemi dy gjëra të ndryshme, pra duhet t'i masim, s'duhet që t'i përgjithsojmë gjërat, sepse pikrisht kjo kryon edhe mosbesimin tek politika. Pra Partia Demokratike i ka bërë 90%, pra nuk i ka realizuar gjithë, por ka ecur në linjen e premtimeve. Në këtë këndvështrim, pra besoj që qytetarët kanë besim që të paktën politika e taksave, politika pro-biznes është një politikë konstante, por ka një gjë shumë të rëndësishme në këtë pyetjen tuaj, dhe që është premtuar edhe sot, Partia Demokratike ka reflektuar ndaj sjelljes që ka pas në raport me biznesin. Pra, atë që ja ka dhënë ligji, jo gjithmonë ja ka dhënë administrata. Dhe ky do të jetë një ndryshim thelbësor, sepse edhe sot, ne në fakt, nga pikpamja politike dhe juridike, ne jemi një sistem demokratik. Nga pikpamja se si qeverisimi, jemi një sistem diktatorial. Si jeni qeverisur gjatë këtyre viteve? Këtyre 4 viteve. 78% e bizneseve sot, me statistika, janë të gjobitur nga sistemi tatimor. Thuj 80%. Nga cilat statistika, zëtë isha? Janë statistikat të drejtorisë tatimeve, të drejtorisë doganave, edhe anketimet që kanë bërë shoqatat e biznesit. 78% dhe deklaroj sot një nga shoqatat e tje, kanë gjoba në sistemin tatimor. Që do thot 80% e bizneseve... Gjoba në bastë ligjit? Gjoba për shkak... Jo, të ma ligjit. Se po t'jen bas ligjit, ne jemi për shtetë ligjor. Këtë po themon. Pra, sjelja e administratës ndaj shtetit. Ndaj biznesit. Pra, kjo shqetësimi dhe këtë po garanton. Partia Demokratike pranon që edhe ajo nuk ka pas sjelje korekte ndaj biznesit. Pranon që ligjet ose udhëzimet e administratës tatimore kanë t'i kaluar dhe ligjet. Për shembull, kemi pas rimbursimin e TVSH-s brenda 30 ditëve. Në fakt, pastaj krijohet një zinxhir
burokracia atje që shpresojmë që të rregullohet kjo pjesë në kohën kur në qeverisjen tuaj. Megjithatë, kemi pak minuta kohë. Pse kritikoni projektin 1 miliard euro i cili mbështet infrastrukturën arsimore, rrugore dhe shëndetësore? Po, kjo është shumë e gjerë, por arsyeja kryesore e mbështesim sepse kjo është propagandë tipike të themi ne marketing, sepse përdoret fjala 1 miliard. Dhe fjala 1 miliard shokon njerëzit do bëhet çudia. Por prapa kësaj ne kemi argumenta shumë të forta. Sepse kjo është një formë e skemës piramidale. Qeveria në vend që shkojë të marr kredi vet, ju thot bizneseve, shkoni merrni kredi, bëni ndërtime, ndërtoni objekte publike dhe ju japun pastaj për 15 vjet. Pra, këtu kemi një handicap. E para, pse s'merr kredi qeveria dhe ti ndërtoj këto? Sepse i denaturohen, i del boja, i denaturohen tregusit atje. Tash pse e bën biznesi, do themi ne. Biznesi e bën, por e bën me dy kushte. Kushti i parë që koston e kësaj kredie do ta fusi në projektin që do bëj. Pra projekti do kostoj dy herë më shumë. Do ketë koston normale dhe koston e kredisë që do marr biznesi që s'do e marr shteti. Pra do të jetë një skem kreditimi e fshet. Tjetër, biznesi privat, pse se ndërton për vete, po e ndërton ka për shtetin? Sepse këtu lejohet të kesh shkollë private, lejohet të kesh spital privat, të bësh biznes. Qose flasim projekt 1 miliard, mund të ketë kuptim vetëm koncesionimi. Por koncesionimi ka kuptim për ato rrugë të cilat të i kalojnë standardet normale. Por rrugët që shkurtojnë djeshën distancat, rrugët që do të operohen me pages, dhe ato kanë vënë listë rrugën e arbrit. Rrugën e arbrit është rrugë që lidh një zonë të varfër. Dhe nuk është rruga që meriton të koncesionohet, që ose do të bëhet me koncesion. Por kam përshtypjen që gjitha këto janë zhurmë. Pastaj këto kanë atë që të përmenda për koncesionet e shëndetësisë. Pra, sot 500 milion euro janë të okupuara në buxhetin, që do thotë, nesër ministri i shëndetësisë nuk ka më hapësirë të bëj politika shëndetësore. Dhe të njëjtën gjë do të bëj edhe për rrugët, të njëjtën gjë do të bëj për shkollat, të njëjtën gjë do për spitale. Pra qeveritë e ardhshme nuk do ndërtojnë më as shkolla, as rrugë dhe as spitale. Dhe kryesorja është që ky flamurtari i sotëm, pse nuk ndërtoi shkolla, spitale dhe rrugë, por ndërtoi Shatërvane, Mbolli Palma sot? Pra është i pabesueshëm. Edhe njëkohësisht është i rrezikshëm nga pikpamja financiare. Komenti juaj fundit shkurtimisht për grabitjet e fundit, të shpeshta, por a ndikojnë në sistemin bankar? Natyrisht që nuk ndikojnë në sistemin bankar, por ndikojnë tek njerëzit. Njerëzit janë të tmerruar, njerëzit ndjehen të pasigurt, sepse ministri i brendshëm duhet jepte dorëheqjen. Ndërsa ka bërë një listë të gjatë të atyre gabimeve që pas kanë bërë këto transportuesit, apo thotë bankat është shumë i shqetësuar, si ka mundësi thotë që bankat nuk... Banka ka kontraktuar një kompani private. Dhe kompania private, kompania private ka një mjet të blinduar, ndërsa në mes të ditës, me sharr, sharrohet mjeti i blinduar në bëhet sikur po xhiroj film, është atje nga ato videot që janë parë. Kështu që problemi më i madh është ky, ose pyetja që dështroja unë para, qytetarët duhet pyesin veten. E para, a jemi më mirë dhe a ndihemi më mirë? Unë besoj që nuk jemi më mirë, sepse kosta e jetesës është rritur, pagat nuk janë rritur, pensionet nuk janë rritur, por problemi më i madh është që nuk ndihemi mirë dhe kjo është arsyeja që Shqipëria është, thamë, i ashtu quajtur vend demokratik, është i dyti mbas Sirisë për sa i përket largimeve nga vendi. Edhe këtu sot një biznesmen tha 68% e bizneseve mendojnë se si mund të ikin të lënë vendin e vetë. Imagjino ku është Shqipëria. Pra është problemi i pasigurisë, sepse bankat nuk prishen për, si thash, për 5 milion apo edhe për 2 milion euro, kështu që nuk është, ka një problem, dështë, edhe tek bankat, kështë nuk i di ato procedurat teknike, por kemi një vjedhje të përsëritur. Kemi spektakël të përsëritur. Sot flitet për marrje masash. Pse s'ja marrë to masa që në herën e parë, po pritet herë e treta apo herë e pestë që të ndodhin të tilla grabitje. Që do të thotë, këtu kemi, e para kemi një mungesë përgjegjësie, kështu të dukshme, sepse minimalisht, ai ministrin, që ofse është ta që i përgjeshëm, jep dorëheqjen, thotë, s'arrita ta bëja dhe kështu funksionon demokracia. Zotë Isha, unë falenderoj që ishit në studio. Falenderit për ftesën.